Dilema të qëndrosh apo të ikësh nga Shqipëria në ditët e sotme bashkëshoqëron këdo, në mënyrë të veçantë të rinj. Atmosfera politike dhe ekonomie janë dy nga faktorët kryesorë që diktojnë këtë zgjedhje. Të pyetur rreth kësaj çështjeje, qytetarët dursak mbajnë qëndrime të ndryshme. Megjithatë, edhe kur pohojnë se duhet të jetojnë në këtë vend, ata pranojnë vështirësitë ekonomike me të cilat duhet të përballen çdo ditë. E pse ti ke marrë? Po ike, guri rrugulli sirjes, nuk se ven. Ma mirë këtu. Ne këtu imi rrit, dur si jemi nda në herë, pa ma që origjinës, na pëlqen. S'ndajmi do të nga deti. Pse ti ike me të qenë, mirë janë këtu në? Ka pun? Normal që ka pun, pse kene edhi ramen budolla, po tjertë janë të menqëm. Pse edhi ramen është budolla? Pa, budolla është dhe se është prishë të atërën e me që është gjohën vjetër, gjohën tikës e gjithë bota e ru, a i da me i prishë. Që pra të mogu i popull, ti i të diramo, dhvi diku shtetë janë e mirë. Të rrim apo të ikim nga Shqipëria? Pa tjetër të rrim. Se? Se s'ka si vend jot. Të rrim. Se? Po, kush do rrim Shqipëri, pastaj po ikim gjithë? Jo, u janë pro, do rrim. Të rrim që zgjedhin të largohen nga Shqipëria qëndrojnë në krye të listës. Të gjitha sondazhet përputhen në një pikë. Më shumë se 50% e tyre duan të largohen nga vendi. Nga ana tjetër, numri i lartë i aplikimeve për të studiuar në një shtet të BE-s është një tjetër tregues i kësaj situate. Dëshirën për të larguar nga Shqipëria e takon edhe në qytetin bregdetar. Të ikem atë çatrim. Ti do të thuash arsye pse do? Kemi ne. Ku? Rias ka kushte. Un rias. Rias. Po tani që ke ardhur si të dytë. Këtu o vetë me ardhë për pushime, se me nec. Nuk ja vlen të kthesh? Jo. Po ti? Edhe unë thëmë tikim. Gjithmonë se... Gjithë të njimin me ike kena, nuk kena trim këtu se... Këtu s'bëhet gjopë. Keq është puna. Po mirë është me ne verin to, po kur s'ke punë, kur s'ke dhe s'ke që bërë. Që dhe bërë, ku ka njarë, bërë mirë se ikin. Kur të vinë, do vinë me men kokë, se bëmë në gjotë mirë. Se, kur do vinë? Po, kur do vinë? Po, më mirë është, më zvish fare. Ta degësh pa shaportë në fare, ti bosh me nërë, me thonë. Si pas sociologëve, nëse ecet me këto ritme, e ardhmja nuk mund të jetë premtuese për këtë vënd, pasi Shqipëria do të mbetet pa shqiptarë.